Lidhemi tani me gazetarin ton Ermal Lëqori, i cili ndodhet në selinë e Partisë Socialiste, aty ku po zhvillohet mbledhja e kryesisë. Ermal, përshëndetje. A ka patur deri tani ndonjë reagim më konkret nga PS-ja për arrestimin e zotit Meta, për te asaj çka deklaroi zoti Rama pak më parë? Me sa duket, PS-ja vazhdon ende të qëndrojë të njëjtit mendim edhe qëndrim të dalë kështu publikisht edhe më parë në gjitha dhe temi ato raste ku ka patur arrestime, ku fjala i takon në drejtësisë dhe Partia Socialiste nuk ndërhyn asnjëherë në proceset e drejtësisë. Edhe këtë rast po ashtu, pavarësisht se kemi të bëjmë me një, ne themi, politikan të lartë, nuk ka patur asnjë reagim nga ana e Partisë Socialiste, as nga vetë kryeministri Rama dhe as nga një faktor tjetër për të cilët duhet komentojnë këtë situatë apo jo. Me sa duket, sigurisht theksova më herët, i qëndrojnë të njëjtit qëndrim që nga fillimi i tyre, kur në fakt reforma drejtësie ka marrë edhe kështu jetë, po themi kështu, me personazhe të cilat kanë qenë deri diku të paprekshëm, ku sipas tyre nuk ka asnjë lloj reagimi dhe asnjë fjalë në raport me drejtësinë. Gjithçka i takon vetëm asaj dhe nuk komentohet.